Nemër lokali tim do nemër lokali tim do t'i çojë 3 luana. Bravo ti. Tani 5 luana do t'i çojnë shokët e Sadikut. Ai, po më bëmë na mund të mushesh mo, më na mund të mushesh. Më na mund të shkojmë ta rrafim atje ku rreaj, ku më çaveni rreaj. Ja, e po të rrafim ku rrafim, ne kemi më mundje, jemi rrafje. Në rregull, do ta mundim, bra. Train, u train. Train. Ai me mu shkove 5000 pik, me ata shko kanë 1000 pik. Kë shokët e mi janë të çutë tani. U train. Allah va të vëzoti, gjitha, Allah du që. Trejt prap! O Ilias! Allah du që, Allah du që! Eshe, kështë shok të mi janë të qu ty, nuk janë të më qu mu. Allah du që, Allah va të vëzoti. Ilias, do ta muizim ata, se t'ja fuzim një tjetër, bëjnë në 5000 pik tjera. Për shërti, së ndë e musim, maj me të në e fusi. Për zotin dhe ta musim, mos folim se qa do të qoj, se në njoha e shkërdata. Ej! Ha! Ai ka për të në e fut, si ku ja futi aji kriministi i Tirana, Luzim Besh, ja futi me zhitë tobe ja futi. Do të në arru i lesh taj Big Show, se do ta musim. Ai ta fut tej, ta fut gavrapas. Jo, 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 që ta është me zhjithë tope dhe t'ja shtesh. Për që, e, gjithë tonë, brava i qëfë, ne i tiron, pësoj shkaftë, Allah t'ja për zoti e fitoj, Allah t'i qëfë. E, nuk do t'a fitoj si së rrani. Prit do t'a fus një kongë për ty, prit do t'a fus një kongë për ty, Ilias t'u kjo lokali. Fut një kongë, homo! Prit. Prit, Ilias. Dhe ne afusim Big Show-li! Shive me që të kongë dhe t'ja afusim ne Big Show-li. Pa, hësja kongë!